Protestat kundër operacioneve anti-emigrantëve në Los Angeles hynë në ditën e tretë, me policinë që shpalli qendrën e qytetit si zonë grumbullimesh të palishme. Disa automjeteve është vënë flaka e ka pasur raportime për plasqitje. Një fotograf britanik kishte nevojë për ndërhyrje kirurgjikale pasi u qellua me një të ashtu quajtur plumb sonjër, ndërsa një gazetar australian u qellua edhe me një plumb jo vdekjeprurës ndërsa raportonte. Gjëra duken keq në Los Angeles, deklaroi Donald Trump që kërkoi ndërhyrjen e ushtrisë. Presidenti urdhëroi më herë dërgimin e 12 trupave të Gardës Kombëtare kundër dëshirës së guvernatorit të Kalifornisë. Protestat kanë qenë kryesisht të kufizuara në qendër të qytetit. Në një tjetër incident të shënuar atje, gazetare e BBC-s filmoi një makinë që po shkonte drejt protestuesve, ndërsa njerëzit vraponin të përfshirë nga paniku. Në Washington, megjithatë, nuk është brapsi qëndrimesh, të paktën për momentin. Zëdhënësja e Trumpit tha se ky është reagimi i qeverisë pas palishmërisë që është lejuar të përhapet dhe fajsoi për situatën aktuale udhëheqjen jo kompetente demokrate në Los Angeles dhe shtetin e Kalifornisë. Në rrjetin e tij online Truth Social, vetë Trump sulmoi kryebashkiaken e Los Angeles dhe guvernatorin demokrat duke përdorur me përshtypim një shprehje e cila do të thotë llum. Nëse guvernatori Gavin i Kalifornisë dhe kryetari e bashkisë Karen Bass e Los Angelesit nuk mund të bëjnë punën e tyre dhe të gjithë e dinë se ata nuk munden, atëherë qeveria federale do të ndërhyjë dhe do ta zgjidhë problemin, deklaroi Trump. Vetë guvernatori reagoi duke thënë se këto lëvizje vetëm sa do t'i përkeqësojnë tensionet dhe tha se me këtë veprim administrata republikane po e ndez qëllimisht situatën duke pranuar në heshtje për shkallëzimin e mëtejshëm. Ndërhyrja këtu është në përgjegjësi të Gardës Kombëtare të shtetit dhe do të minojë besimin e publikut, paralajmëroi Newsom. Në SBA normalisht shtetet federale kanë kontrollin mbi Gardën Kombëtare. Vendosja e Gardës me urdhër të presidentit shënon një përshkallëzim masiv të situatës.